Në videon e fundit, unë përmenda fjalët urim dhe thumim, për të cilat ju tha se do të sqaroja tek video e radhës. Dhe ja ku jemi sot në këtë video për sqaruar këtë tokë fjalësh çuditshëm që gjendet në Bibël. Si fillim duhet të sqaroj diçka që lidhet direkt me videon e sotme. Në këtë botën tonë nuk ekziston asgjë që ne shpesh e quajmë magjike, sado e çuditshme të na duket. Për sa kohë që ne nuk kemi një përgjigje logjike për shumë tema apo dukuri të veçanta, do të vazhdojmë të quajmë këto dukuri thjesht magjike. Edhe kur nuk kemi një përgjigje e cila mund të jetë e pakuptueshme për ne, kjo nuk do të thotë se disa gjëra janë magjike. Në të gjithë botën, në librat e vjetër fetar dhe jo vetëm, përshkruajnë dukuri fantastike apo magjike, dhe kur ne lexojmë na duken sikur po lexojmë libra fantastiko-shkencor. Vetë Hollywoodi ka realizuar me 10 filma mbi këto tema. Në këto tekste të lashta flitet për anë të pakuptueshme, si dhe për pajisje të ndryshme, flitet për mjete fluturuese me detaje të sakta dhe të hollësishme, flitet edhe për teknologji të shumta, të pakuptueshme për ne. Ne të hedhim një sy shkrimeve të lashta që janë futur në Bibël, që bëjnë fjalë për objekte të cilat nuk kanë patur rëndësinë që ka pasur të themi arka e beslidhjes, por prap bëjnë pjesë tek të ashtu quajtura pajisje magjike. Profeti i Dhjatës Vjetër Jakovi, i cili njihet edhe në Koran si profet me emrin Jakub, ka qenë i biri i Abrahamit, një nga udhëheqësit e hebrejve para 4000 vjetësh. Vetë fjala profet tregon se personi në fjalë, me sa duket, komunikonte me forca hyjnore, dhe kjo ka këndvështrimi ynë duket si një gjë magjike, sepse me dijet që zotërojmë, nuk mund të konceptojmë dot se si mund të komunikonte me Zotin para 4000 vjetësh një profet. Në rrugën e tij për në Bershiva para 4000 vjetësh, vend ky që ndodhet në Palestinë në jugut, profeti Jakov shtrihet në tokë për të shplodhur. Nga lodhja e madhe zë me një gjume, dhe në gjume sipër shikon një ëndër, sikur nga qielli zbret një shkallë që mbështetet në tokë, dhe nga ajo fillojnë të zbresin engjëj së bashku me vetë Zotin. Jahve i afrohet profetit dhe i drejtohet me këto fjalë. Toka ku ti je shtrirë është e jotja, dhe pikërisht në këtë vend do të ndërtosh një qytet për popullin tënd. Jakovi zgjohet, merr gurin ku kishte mbështetur kokën dhe vendosin një grop në tokë që shërbente si bazament për ndërtimin e qytetit, që më vonë u quhet Bethel. Natyrisht që engjëjt u ngjiten lart së bashku me Zotin nëpërmjet shkallës, dhe këtë shkrim në Dhjatën e Vjetër ne e emërtojmë si magji. Si mund të kuptohet kjo ngjarje? Varianti i parë ka të bëjë me atë se kemi të bëjmë me një burr plak me fantazi të zhvilluar. Ndoshta kjo histori nuk ka ndodhur kurrë dhe është treguar nga ndonjë person tjetër. Nëse je besimtar dhe beson tek Dhjata e Vjetër, fillojnë dhe problemet me tema të tilla, të cilat Bibla është e mbushur me plot, dhe aq shumë kur mendon se jeton në shekullin e 21. Si mundet Zoti të zbresë me shkallë nga qielli së bashku me shërbëtorët? Duhet të jesh i çmendur të besosh këto përralla. Vetëm në judaizëm kemi 7 variante të ndryshme se çfarë mendoi profeti Jakov kur po flinte, pa futur këtu krishterimin dhe islamin. Po sikur Jakovi t'i takua vërtet me këto qenie, dhe këtë ngjarje ka përshkruar me sa mundet, në bazë të dijeve që kishte, sepse kur ti nuk kupton diçka, do ta përshkruash ngjarjen si magji, ndërkohë që thamë se magjit nuk ekzistojnë. Le t'i hedhim një sy historisë son para të themi 250 vjetësh, kur krijuan Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Presidenti i parë që George Washingtoni, një burr shteti ky, general, por mbi të gjitha që i mason, fakt ky që nuk është sekret. Dihet edhe se masonët janë shoqëri sekrete nga më të vjetrat, komandojnë botën në hije, dhe fillimet e tyre i kanë patur tek muratorët e lirë skocez. Nëse ne do të flasim për sekrete dhe magji, dihet se janë këta njerëz që i dinë me siguri. Hidhi një sy me vëmendje kësaj fotoje të 1866 me George Washingtonin në qendër. Është e mbushur me simbole masonike dhe në formë harkur sipër shkruhet George Washington Muratori i Lirë apo Mason i Lirë. Megjithatë, tema e sotme nuk ka lidhje me masonarinë, kështu që po vazhdoj me misionin. Po të shikon me vëmendje mbi kokën e George Washingtonit djathtas, kemi qiellin në cilin ndodhet dielli, hëna, një komet dhe çuditërisht një grumbull yjesh, në total 7. Përse masonët do të nderonin këto yje?
Ky grupim yjesh janë ato që quhen Plejada, dhe thuhet se krijuesit tan kanë ardhur pikërisht nga këta yje. Plejada, ose si quhen ndryshe M45, janë një grupim yjesh relativisht në moshë të re, 100-125 milion vjeçar. Plejada ndodhen 440 vite dritë larg tokës dhe përbëhen nga qindra yje, por me sy të lirë shikohen zakonisht 6 apo 7 para qindra vjetësh. Si yje të rinj janë me ngjyrë blu dhe shumë të nxehtë, karakteristika këto për yjet e rinj. Këto grupime yjesh janë nderuar gjithmonë me historinë njerëzore, shumë më përpara astronomisë moderne. Sumerët i quanin Mul dhe i kanë lidhur gjithmonë me hynit Anunnake, dhe shfaqja e tyre në qiell shënonte kohë të shenjta dhe cikle bujqësore. Në Egjiptin e lashtë ishin të lidhura me Isisin dhe Sharp shpirtrat hyjnor. Në perëndim të Oqeanit Atlantik, për Majat dhe Aztekët, shfaqja e tyre kishte të bënte me ciklet e reja kohore dhe çdo 52 vjet, Plejadët shfaqin një ritualin e zjarrit të ri. Aborigjenët e australian i shihnin si 7 motrat qiellore, ku njëra mungon. Pothuajse në çdo kulturë flitet për 7 yje, por me sy të lirë janë vetëm 6. Në të kaluarën një yll ishte më i shndritshëm, por mund të ketë pësuar një ndryshim, ose është errësuar, ose është larguar. Dhe e fundit për jo më pak e rëndësishme. Sipas shumë autorëve, Plejadat lidhen me shtëpitë yjore të Anunnakëve, Enki, Enlil dhe Ninmah, personazhe këto që kemi folur tek emisioni i parë dhe që janë krijuar si tan. Përse në këto foto duhet të gjenden 7 yje në qiell? Sepse masonët dinë sakt për ardhjen tonë, historinë tonë, dinë vetë magjin dhe yjet duke i kanë vënë për ne të thjeshtët, por nëpërmjet këtyre simboleve, ata komunikojnë me njëri tjetrin. A ju kujtohet mami Merkel në takimet e ndryshme me dhoheqës botror, kur bënte me duar shenjën e trekëndshit përmbysur, siç e shihni në foto. Kjo është një shenjë masonike që tregon pushtet dhe përkatësi, por asnjëherë analistët që gëlojnë në studio televizive nuk guxojnë të thonë të vërtetën. Dhe përsëri, nuk bëhet fjalë për magji, por për padije nga ana jonë. Të gjithë civilizimet e lashta kanë nderuar këtë grup yjesh, rëndësia të cilëve është kaq e madhe, saqë edhe masonët i nderojnë dhe i përdorin në simbolikat e tyre. Megjithatë, tema e sotme nuk ka të bëjë me atë që gjendet në anën e djathtë të fotos së George Washingtonit, siç e shohim, po për ne ka rëndësi ajo që gjendet në krahët majt. Siç e shihni, kemi një palshkallë që ulen nga qielli në tokë dhe nëpërmjet tyre zbresin engjëj së bashku me Zotin. Përse gjatë gjithë historisë tonë në pikturat fetare shfaqen disje fluturuese dhe sidomos gjatë pakëzimit të Jezu Krishtit në praninë të Virgjëreshës Mari. Dukshëm shikojmë rrezet e diellit. Përse piktori Domenico Ghirlandaio në shekullin 14 në pikturën me Virgjëreshën Mari do të vendoste këto objekt që shkëlqen, por që nuk është yll, nuk është dielli dhe nuk është as hëna. Në pikturë ka dhe një person me qenien e tij që shikojnë me kokën lart të objekt në qiell. Çfarë përfaqësojnë shkallët që zbresin deri në tokë dhe si e kuptonin atko njerëzit këtë shfaqje? Dhe le t'i afrohemi tani pak nga pak sqarimit të tokfjalshit Urim dhe Thumim, të cilin unë po e shqiptoj si shkruhet. Gjithmonë historia e lashtë na mëson se profetët në fillim dhe pak më vonë edhe prifërinjtë e lartë komunikonin me vetë Jahven apo Zotin dhe këta që përfaqësuesit e tij në tokë. Por me ç'më mënyrë komunikonin përfaqësuesit e Zotit në tokë me vetë Zotin? Me celular. Për komunikimin midis tyre kanë shërbyer pikërisht Urim dhe Thumim, gur magjik, me anë të cilëve komunikojmë me vetë Zotin dhe kjo na duket si përrall. Megjithatë, kjo është e shkruar në Dhjetën e Vjetër, ku përmendet Urim dhe Thumim, si dhe nga libri i Eksodit, ku Jahve, nëpërmjet këtyre objekteve mistike, komunikoi me Mojsiun, duke këshilluar se si të përgatiste vllajën e tij Aronin për ceremoninë. Deri në atë kohë, Urim dhe Thumim nuk janë përmendur kurrë dhe nuk dihet se si u krijuan. Jahve i jep udhëzime të sakta Mojsiu për të vllanë, duke i thënë që të vendosë në gjoks pllakën metalike të artë, në të cilën ndodheshin 12 gur të çmuar. Në shpatulla duhet të vendosë 2 gur të materialit oniks. Kur Aroni të shkonte drejt Jahves
dhe të kishte vendosur një gjoks të ashtu quajtur në pllakën e vendimeve, duhet të vendosin në pozicionin e zemrës dy gurët Urim dhe Thumim, të cilët që në ngjyrë të bardhë dhe të zi. Vetëm pasi të vendosë edhe këta dy gur, mund të komunikonte me vetë Jahve. Nga shkrimet biblike, fiset izraelite me priftërinë në krye, komunikonin direkt me Jahve nëpërmjet këtyre objekteve magjike. Pra kur të kurorëzoi krye prift Aroni, i vllai Mojsiut, duhet të kishte në pasmore të 12 gurët në kraharor. Urim do të thot drita ose ndriçime, Thumim do të thot e vërtet ose plotësi. Së bashku kuptimi simbolik është dritë dhe e vërtet ose ndriçimi përsosur hyjnor. Urim dhe Thumim përdoreshin për marrjen e vendimeve hyjnore, kërkimin e vullnetit të Jahves, pyetje me karakter po ose jo, drejt apo gabim, si dhe udhëzim në çështje shtetërore, ushtarake dhe rituale. Vendimi nuk merre nga Mojsiu apo Aroni, por nga vetë Jahve nëpërmjet komunikimit me këto mjete. Si funksiononte? Biblia nuk jep përshkrim teknik, por ekzistojnë disa teori. U dhe Th që ngurë të shenjë që ndriçonin ose ndryshonin ngjyrë, simbole që binin në mënyrë të caktuar si short hyjnor, një mekanizëm ritual për komunikim indirekt me Zotin. Këto gur kishte të drejtë i përdote vetëm kryeprifti dhe vetëm në praninë e Jahves. Ky i fundit i dha ato gur për Aronin për ta legjitimuar si kryeprift që Izraeli të mos udhëhiqej nga mendja njerëzore, por nga vullneti hyjnor, si dhe për të patur një kanal të rregullt komunikimi mes Jahves dhe popullit. Pas periudhës së tempullit të parë, gurët nuk përmenden më qartë. Tradita hebraike thot se fuqia e tyre u tërhoq ose humbën gjatë shkatërimit të tempullit. Këto dy gur i banin atë kohë vetëm priftërinë e lartë, rojtarët e arkës së beslidhjes. Këta priftërinj banin një veshje të gjatë deri në fund të këmbëve dhe aty kishin të qepura këmbana të vogla për një arsye mjaft interesante. Qenë të vetmi që kishin akses te arka e beslidhjes, siç tham tek emisioni i fundit. Këmbanat në fund të këmbëve shërbenin për të krijuar zhurmë kur hynin në dhomën ku mbahej arka, që ata që qenë jashtë të kuptonin se prifti që akoma gjallë. Në njërin kyç të këmbës kishin të lidhur një litar, i cili do shërbente për të tërhequr trupin e priftit, nëse ky do të humbte jetën brenda në dhomë. E gjithë kjo bëhej për të mos mërzitur Jahven, sepse vdekje brenda dhomës kishte pasur disa. Priftërin kur hynin brenda dhomës ku mbahej arka, mbani gjithmonë një gjos pllakën me 12 gurët, të cilët përfaqësonin 12 fiset e Izraelit, si dhe një sasi të madhe ari të hedhur mbi trup për të ruajtur nga rrezatimi i arkës, gjë që i sillte vështirësinë në lëvizje. Gurët Urim dhe Thumim i mbanin në një trast dhe i vendosin në gjoks vetëm kur donin të komunikonin me Jahven. Urimi që kristali bardh dhe Thumim që kristali zi, dhe që të dy kishin përjardhje nga minerali oniksit. Këto dy gur që shkëlqenin dhe ndronin ngjyrë gjatë komunikimit me Jahven, kishin efekte elektrike, pra ngarkoheshin elektrikisht, dhe këto materiale sot përdoren në teknologjinë e lartë, si tek oscilatorët, aparatet sonare, si dhe tek diçka tjetër, tek altoparlantët dhe tek mikrofonat. Pra, Zoti i plot fuqishëm që qëndron në mbretërinë e tij qiellore, komunikon me njerëzit me anë të disa objekteve, dhe kjo është e shkruar në Dhjatën e Vjetër. Megjithatë, historia jo nuk mbaron këtu. Mojsiu që përdorte këta gur i kishte huazuar nga faraoni Ramsesi III, që sundoi Egjiptin pas eksodit të Izraelit. Ramsesi III mbante në gjoks pikërisht një pasmore të tillë dhe kishte si simbol kryesor syrin e Zotit Diell, që thuhet se përfaqësonte një fuqi shkatërruese dhe ndoshta edhe një armë. Sipas disa të dhënave, Zoti Ra humbi në një moment të birin të quajtur Teknotishu dhe dërgon syrin e tij për të kërkuar djalin, të cilin e gjen dhe e bashkon prapë me të atin. Histori kjo mjaft interesante. Sy që vjen vërdall duke kërkuar njerëz të humbur dhe njëkohësisht duke komunikuar me pronarin. Sipas disa kërkuesve serioz, Mojsiu i mori dijet nga Egjipti sepse kishte jetuar aty. Dhe si gjithmonë në tema të tilla, duhet të kthehemi pas në Sumerinë e lashtë.
Këto objekte i përdorin Anunnakët mijëra vjet përpara se të lindte Mojsiu apo Ramsesi III. Le të shohim tani përkthimin e këtyre dy fjalëve, jo më në variantin e gjuhës moderne hebreje, por duke kërkuar rrënjët e tyre në Mesopotaminë e lashtë. Çuditërisht do të kemi kuptim krejt tjetër dhe mjaft interesant. Sipas sumerisjes lashtë, u do të thotë lartësi dhe rim do të thotë të zvoglosh apo të shkurtosh. Thum do të thotë sjell, kurse min ka të bëjë me zotin sumer Shamash. Shamash do të thotë diell, dhe që zoti diell dhe sunduesi hyjnor në Mesopotami, i ardhur natyrisht nga qielli me karrocat e zjarta për cilat kemi folur tek emisioni e Nohut. Pra, sipas dhjatës vjetër, Jahve vjen me qere apo karrocat e zjarta, dhe po t'i lidhi me njëra tjetrën do të kemi si përfundim. Shkurton lartësinë për të sjellë Shamashin ose zotin diell. Çfarë përdorim sot për shkurtuar lartësitë apo largësinë? Kush është ai mjet që përdorim për t'u afruar me një person tjetër që ndodhet larg? Në Mesopotaminë e lashtë, sunduesit apo mbretin banin i gjotë diçka shumë të rëndësishme, të ashtu quajturën pllakën e fatit, e cila shërbente për komunikim me vetë Anunnakët. Me anë të këtyre pllakave dërgonin mesazhe dhe merrnin përgjigje. Këto pllaka përmenden për herë të parë te tekstet e sundimtarit En-Men-Dur-Ana, i cili mbretroi në Sipar për 21.000 vjet. Këto shkrime janë rreth 5.000 vjet të vjetra dhe lista flet me hollësi për 7 mbretër që mbretëruan për 241.200 vjet. Natyrisht që një njeri nuk mund të rrojë kaq gjatë, por këta 7 mbretër nuk qenë njerëzor, por Anunnakë, të cilët rrojnë pafundësisht. Kush qenë këta mbretër sipas shkrimit? Kur anija mbretërore zbriti nga Parajsa, mbretëria u vendos në Eriduk, ku mbretëroja lulim për 8 sar, apo 28.800 vjet, dhe pas ti mbretëroja Alngar për 10 sar, apo 36.000 vjet. Pastaj bie Eriduku dhe mbretëria vendoset në Bat Tibir, ku sundoi En-Men-Luana për 12 sar, apo 43.200 vjet, dhe pas ti mbretëroi En-Men-Galana për 8 sar, apo 28.800 vjet. Pas ti mbretëron mbreti Dumuzit për 10 sar, ose 36.000 vjet. Pas ti bie Bat Tibir dhe mbretëria vendoset në Larak, ku sundon En-Sipat Zid Ana për 8 sar, apo 28.800 vjet. Dhe me njëherë bie mbretëria dhe vendoset në Zimbir, ku sundon En-Men-Dur-Ana për 5 sar, apo 21.000 vjet, dhe mbretëria bie përsëri dhe vendoset në Shurupak, ku sundon Ubara Tutu për 5 sar dhe 1 ner, ose 18.600 vjet. Ky i fundit që i jati ut na pishtimit, apo Noës së famshëm të Arkës, sipas eposit Gilgameshit. Pastaj vjen përmbytja e madhe. Pra, që nga ulja e zotave deri tek përmbytja e madhe, kemi në total 241.200 vjet të mbretëruar nga 7 mbretër, të cilët natyrisht nuk qenë njerëzor. Heroi ynë, En-Men-Dur-Ana, ka një emër mjaft interesant në përkthimin sumer. Lidhja midis sipër dhe poshtë. Sot në kohët moderne, përdoret një shprehje si në qiell dhe në tokë, dhe ka përjardhjen pikërisht nga ky sundues. Pllakën të ngjoksin mbante vetëm një prift, i cili komunikonte me En-Men-Dur-Anën. Si mund t'i gjykojmë ne sot të ngjarjet në shekullin e 21 me dijet që kemi? Jahve apo Zoti që zbret me shkallë së bashku me engjëjt, Urim dhe Thumim, e shumë ngjarje të tjera që përshkruhen tek 10 vjetër. Thjesht ata janë ulur me objektet e tyre fluturuese dhe gurët Urim dhe Thumim nuk janë thjesht gur, por diçka shumë komplekse për të komunikuar me ata që janë sipër, dhe këta të fundit nuk qëndrojnë në re, por në yje apo planetet të tjerë në univers, dhe janë vite dritë larg në raport me civilizimin tonë. Urim dhe Thumim si janë gjë tjetër, verse celularët që ne përdorim për ditë për të komunikuar me njëri tjetrin. 120 vjet më parë, Tesla deklaronte se njerëzimi do të komunikonte nga një skaj i globit në tjetrin në çast, me anë të disa aparateve të vegjël, me anë të cilëve do të bëhej mundur edhe të çoheshin foto.
A do të qeshim ne po të jetoni në vitin 1900 kur dëgjoni këtë intervistë gjeniu? Sikur të dilte dikush në vitet 50 të shekullit kaluar dhe të deklaronte ekzistencën në tokë të trenave magnetik, do t'i vishnin këmishën e forcës. Por një ditë bukur u shpikën trenat magnetik, edhe në sipërfaqe, dhe ne u mrekulluam me zhvillimin e teknologjisë, duke mos ditur se ajo teknologji kishte 10 vjeçar që përdoresh në tokë. Kur mos mendoni se i dini të gjitha, se pikërisht në atë moment filloni të gaboni. Ishit tek bota e fshetë, regjistroni dhe deri tek emisioni i radhës. Mirupafshim.